Ashtu? Edhe me Francës, nuk jam, jam nuk... barazim. Me Francës, nuk jam shumë nëpërsi. Nuk je shumë nëpërsi. Jo në shumë po hiç, jam barazim, domethënë, pesë i kom ditë, pesë nuk i kom ditë. Bravo. A është lojtar francez apo ushqim francez? Vesh pak se pak shtirë me alezu. Bëf bourguignon. Ushqim. Pse? Ka? Se të kishte qenë lojtar, kishte ditë me lezu. Jo, s'do më thonë, jo, për ata s'do më thonë, mësë... Majnjon! A e qëllova të parën? Po, po, e qëllove, qëllove, bravo, zapsis, po më falë se harrova. Po, jo, po shpreho! Jo, po më falë se harrova. Majnjon! Minjon! Ushqim. Dhe përgjigja është... Gabim! Minjon është... Mike, Mike, po Mike lezuot në Francë. Majgnan, shkruat. Majnjon, majnjon. Majnjon. Po që shlezot në Franca, lezot Mike. Po dhe majnjon. Unë me javnë në talizova, se shta me talizua unë me ditim në erë, po. A, ja, me hile. A, është lojtar francez. Apo recit, franceze. Ratatouille. Që, ajtë njerë? Ratatouille. Ratatouille. Recit. Bravo, një të vrisku, ma dje, është edhe film vizatimor. Ratatouille. A është një recetë e mirë diçka? Është me perime të pjekura, kryp dhe hudhër. Shumë interesant. Duhet me, duhet me këshillë. I kanë këta francezë për shkak të supën e tyre të famshme të tepër, është shumë me kep. Me kep, a din? Sa fi kep. Ja, s'duan. Po na kina tavën me kep shumë atë mirë, ble pak mish, ja qesim. Po de, sa a din për më ndryshu shije. Shkojmë. A është lojtar francez apo recetë franceze? Upamecano. Qysh? Upamecano. Lojtar. Bravo, Nita! Shumë bukur! Jam inteligente! Kunde! Kunde! Konde! Konde! Besoj që është ushqim? Nita, je pasakt! Jules Kunde! Është lojtar francez. Po, dhe Jules Kunde të ma kishë lezu, unë kisha menu. Po, a, pecave. Ushqim, po. A, dhe që pro. Kish Loran! Ajo, kish, e di që është... Qa është? është ushqim. Ku për dhe qa? Kish. Qa është? A dina është si pite e hapun. Bravo Nita, sakt! Bravo Nita, bravo. A përdin që arë që e këmba kur ke qenë ti të ure. A, sa bukur, s'ma ke kalzu recetën si për noti. Atëherë vazhdojmë. Nikuas. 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 A është lojtar francez? Lojtar, lojtar, po duke se emër njeri. Dhe përgjigja është... E gabume. është salat. Salat. E pasur me tuna dhe perime të gatuara dhe vezë të zjera. Pa qaj ke një kuas aty për qaj se ke salat de la tuna. Salat de la tuna. Atër, a është lojtar francez apo recet franceze? Kamavinga. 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 Ushqim. Recet. Nita Brisku është pasakt. është me sfushor. Atëherë vazhdojmë, a është lojtar francez, apo recetë franceze? Bouillabaisse. Recetë franceze. Bravo, Nita! Është supë me peshk dhe perime. Bravo. A bësë është bërë pëllëg, a ke pa Amerikanë fish supë? Po bra, se përse si ka në anglisht. Si e shtë Po kë bëllëja vingja, qa pa të me? Qërë që shkruat? Bouillabaisse. Bouillabaisse. Bulabis. Kjo është e radhës tash, a ke qenë? Jo, jo, që kalum se as. Shkojmë. A është lojtar francez apo recet franceze? Rabiot. Recet. Bravo Nita, është e pasta. është lojtar, është lojtar. Çfarë emra është lojtar ose sot? Ah, jo vetë lojtar, po receta se. Apo kupton? Është pak a shumë si testin kur ta kom bo me lojtarë Gjermanis dhe me receta. Me Gjermanis kom dështu. Ka qa shumë? Edhe me Francës, nuk jam, jam nuk... barazim. me Francës, nuk jam shumë nëpërsi. Nuk je shumë nëpërsi. Jo në shumë, po heq, jam barazim, do me thonë, pes i kom dit, pes nuk i kom dit. Bravo, atëherë, po shkojmë me tjetën. A është lojtarë francez, apo recetë franceze? Escargots. Eska? Escargots. Lojtarë? Nita Brisku përgjigja është pasakt! E qarë që kë eskagot?
me vajulliri gatuhet hudhër edhe erza të ndryshme, po dhe njake me vajulliri hudhër erza të ndryshme pa të emër tjetër. Kokra kagot, se s'um pëlezej bash në shqip. Vazhdojmë, a është lojtar francez apo recet franceze? Kasulej. Recet franceze. Ku vedem? Çka? Veshja vude. A veshja vude? Po, apo dosh në menu pak njëta. Kasulej. Apo do me t'kallzu edhe që shruet? C-O-S-S-O-U-L-E-T. Recet, recet, po duke si një farë ushqimi letë. A, po, ba, nuk di që ka me tonë për i letë. Është gjellë me lakën të bardhë, yes, me mish deri dhe konzervë fasule. Fasule në konzervë, nuk është ja, për i letë. Ja, ja, kjo qenë ka për majron, do me thonë. Po, se ti ke po, kur hanë veç fasule, dy qështë tronohet lukësi. Ja, tronohet edhe bardhë. Hanë veç lakën, po para mendo, fasule, lakën bashk plus mishderi. Ajo është me pështet. Ja, pa s'ki pëse rrën në shpe. Ja, është me pështet. Do të me qitë këtë shpini jashtë mas ne. Me pështet për toke. Êshtë të vërtet, vazhdojmë. A është lojtar francez, apo recet franceze. Fofana. U si fafaron dhe qka po dhe. A, pëse? Fofana. Lojtar. Pse, a veç... Po e kundur ta fafaronit. Nita Vrisku, yes, sir! Lojtar është, a? Është vërtet. Atëherë, vazhdojmë. A është lojtar francez, apo recet franceze. Tarte tatin. Ushim, ushim. Pse ushim, ushim? Po se, si tartar diqysh. Tartar e pjekur me molle të karamelizuar. Bravo, Nita, bravo, Nita. Vazhdojmë. Lojtar francez, apo recet franceze. Chuameni. Qysh? Chuameni. Chuameni. Kë do të me qenë lojtar? Pse ka po nisësh? Po ka dalë bre te. Ja ka me kling kling. Ka dalë të zë për të që të këtë dhe. Po se meni që aja, dinë gjitha më angresht. A, dhe me këmen njëri, a? Mashkull, a? Bo, bra. Konfit canard. Konfit canard. Gjula pa shka që sotë, gjula. Urshim. Nita Brisku je e saktë! Më që ditë edhe me vetëm, bra. Më që ditë edhe me vetëm, jo intuitën e pas kam zhvillu me. Ashtë pjekje e gjalpës me vajtën zetë. Qysh me pjekje? Pjekje, qysh me vaj me vaj me pjekat qka? Gjalp me vaja? Pjekje, qështë të pëthatë, nuk e di une. Ata është në qasë fanë franceze, a ke po? Pjekje e gjalpës me vaj. Qështë të pëthatë? Nuk di une. Nuk di, nuk e kam provu, kur nuk e më kam Francë. Po, a e ditë qka është bre menuja jonë për qëta Francës? Nëzero të lenë, nëzero të lenë. Po, nëzero të lenë, na e përdorim gjalpën. Êshtë të vërtet? Po, qesim fli. Po, normal. Qesim pite. Normal. Vazhdojmë? Ja, me për shëhanti atë gjalpë me vaj. E, po, ku me ditë ashtë njeri, nështë ashtë visi lojsosi. Edhe po bre, po bre. Bolinoti. Bolinoti. Po ata po ecshin më shumë se na. E ndoshta. Se dhe vani pak më i madh. Shkojmë me lojtar francez, apo recet franceze. Giroud. Giroud. Duhet me qen lojtar? Pse? Po si ashtu. Po të asocion me ndaj ushqim? Ja. Nuk po më asocion. E ki momentin që më nësh me ndru përgjigje? Po, e vërtet, mu i me ndru përgjigje kur du, por... Nuk po ma sëtëson me ushqim, ma shumë po më duke si njeri. Bravo, Nita! Êshtë Olivier Giroud! Nështë të kësha njërë tonë e kësha menu që ushqim është. Najser menaj adin lokuma të Francës, Giroud. Po kuptan, zdi pse. Soup à la oignon! Mundet me qenë tre këpytja. Por shkoj me sup. Sup a la oignon? Sup a la oignon? Hajt ushqim. Dhe pikrisht është supa me qep që përmendëm ma herët. U la oignon. La oignon. Oignon dhe me bënjan. Oignon. Vazhdojmë. Alo, koma. Këki, këtaj që kena vakë që edhe 5 minuta e kena këtu. Është bravo, po më pëlqenë se jetu e sfidu edhe vetë vetën tënde edhe... Ama mirë jam qërem. Shumë, regu di. 2, 4, 6, 8, 10, 11 i kom të sakta. I ke qëllu, a bravo, be. 2, 4, 6, pa sakta. Aj, kur ta danë, ta danë, thëmë. Ma mirë është me ta dashtë dhe me ditë, kanë herë. Po. Ashtë të vërtit. Shkojmë me Dembele. Dembele? Dembele. A është lojtar francez, apo? Recet franceze. Dembele.
Lojtar? Përgjigja është e saktë! Bravo, Nita! Bravo! Shkojmë në lojtar franceza, po rëci franceze. Moulet mariné. Ushqim, ushqim, së është e marinume. O, në bëllë këto mariné, o dash pak më ndryshme, le du, edhe në marinion, në isën, yes. Ja, është... Lojtar franceza, po rëci franceze. Deschamp! Lojtar francez. Jo, është e pasakt, është treneri francez. Në dhe lojtari bjerë. Ja, nuk është lojtari. Se këna pas, se këna pas, opcion edhe trenerin. Shkojmë, pyetja e fundit. A je gati? Po jo më pak e rëndësishme. E fundit, po jo më pak e rëndësishme. Dhe këtu, ose i fiton të gjitha, ose i hum të gjitha. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Ja. Kështu është loja, unë e bëj lojën, unë e bëj rregullat. A është recetë franceze, apo lojtar francez? Poulet rôti. Është lojtar. Nita Brisku, më vjen mirë të tregoj që ti je treguar e pasak dhe humb të gjithë lojën për shkak të përgjigjes së fundit që ishte pasak. Poulet rôti janë vezë të pjekura me perime dhe verë.